Kryeministri Albin Kurti është deklaruar për rëndësinë pjesëmarrëse në forumin strategjik të Bled, bashkë me liderët të tjerë të Ballkanit Perëndimor dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian. Është shumë inkurajuese që ekziston një alarm i përgjithshëm për përshpejtimin e procesit të integrimit evropian, në mënyrë që shtetet të cilat duan të bëhen pjesë e BE-s ta kenë reale një mundësi të tillë dhe demokracia e progresit ekonomik, pas vendin topa dyshim që japin shpresa dhe për qytetarët e Kosovës, por njëkohësisht edhe për Bashkimin Evropian që na ndihmon më shumë, u shpreh kryeministri Kurti. Ndërkohë, në një intervistë dhënë për Radio Televizionin e Slovenisë, Kurti ka folur për organizimin e zgjedhjeve në katër komunat në veri të vendit, për cilat taset do të ndodhin në Vjersë, si dhe u shpreh rreth formimit të asociacionit dhe masave ndëshkuese që BE-i ka vënë Kosovës pas razirave në veri të vendit. Kurti ka kritikuar qasjen e autoritetit Beogradit, që sipas tij po bëjnë gjithçka që mos lejojnë serbët në veri të integrohen, dhe për këtë ka thënë se ka nevojë për ndihmën e komunitetit ndërkombëtar, veçanërisht të Bashkimit Evropian. Kjo e fundit duhet të heqë masa ndëshkuese ndaj Kosovës.